Gruaja Armaldo shpërthen keq ndaj Luisit alarmi kuq. Aida, bashkëshorti Armaldo Klogjerit, ka reaguar sërisht në lidhje me mesazhet që mbërin nga fansat e Luisit në Instagramin e tenorit. Pasi e tradhtoi këngëtarin, të cilin e konsideronte si shok besnik brenda shtëpisë. Në një postim në Instastory, këngëtari Armaldo, se cila i menaxhon Instagramin, shkruan se fansat e Luisit po ofendojnë pasi ndjekin shembullin e këngëtarit. Sipas saj, edhe ata që janë kundër ofendimeve dhe bullizimit, kanë frikë të reagojnë nga mallkimet dhe ofendimet e fansave të Luisit, teksa e konsideron këtë si një alarm të kuq. Profili do rihapet, ofendoni, shfryni vrerë dhe mblefe sa të doni. Jemi popull me shumë hallë dhe mbase, duke ofenduar dhe mallkuar maestron dhe familjen, do t'ju rregullohet jeta, do t'ju mbarojnë hallet. Qoftë ky profil një orë terapi te psikologu. Disa janë fansa dhe duan të ofendojnë sepse ndjekin shembullin. Bujrum ofendimeve, bullizimit, por e dini pse nuk reagojmë, sepse kam frikë nga ju, nga komentet dhe mallkimet tuaja, alarmi kuq, por kur je personazh publik, merren parasysh këto rrisje, kështu që shfryni hallet tuaja popull, shkruan ajo.